SPAK ka nisur hetime ndaj personave që dyshohet se kanë nxjerr sekretin hetimor në lidhje me arrestimin e ish-kryebashkiakut të Durrësit Vangjush Dako. SPAK njoftoi se hetimet e prokurorisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar kanë nisur për funksionarët e drejtësisë, personelin administrativ të organeve procedurale si dhe çdo person tjetër që ka marrë dieni për veprimet procedurale për shkak të funksionit të tij, të cilët mund të kenë zbuluar të dhënat sekrete ndaj personave të tretë. Objekti hetimeve do të jenë veprimet e të gjithë personave të përfshirë në kryerjen e veprimeve procedurale për caktimin e masave të sigurimit për procedimin penal nr. 197 viti 2020.